korupcion, shpërdërim dhe tyre, pastrim parash dhe fsheje pasurje. Kto janë akuzat që porundojnë bish numërin 2 të qeverisë Arben Metaj, i cili prej 19 shtatorit të vitit të shkuar është vendosur në netim nga struktura e posaqme kunder korupcionit dhe krimit të organizuar, pas i zbriti nga karike e Ministrit të Ekonomisë, ati të financave të rindërtimit dhe zëvëndës kure Ministrit, deputeti socialist është vendosur në karike e të dyshuarit për implikimin e dy procedimeve penale të lidhura me aferën e inceneratorve i pari ndërlidhet me punën e ti si Ministeri Financave gjëtë zbatimit të projektit për inceneratorin e Elbasanit dhe i dyti është registruar për akuzat e pastrimit të parave në bastë të një kalzimi që është bërë para prokurorve të posaqëm. Edhe pse emri Arbena Metaj ka qënë një prej të lakuarve nga politika dhe media, a ju morë në konsiderat nga organet e drejtsis, veç pas zbërtimit të laptopit të biznesmenit Klodian Zoto, ishpalur në kërkim si dyshuar për dosje në inceneratorve. Ameta i Mohoj të kishte afrimitet me Zoton dhe Mirel Mërtiri në Komisionin Hetimor Parlamentar për Djekësit, por grupi Hetimor raportohet se ka zbuluar fakte që provojnë uhtime dhe kontakte me ta që prej viti 2013 kokur Partia Socialiste erdi në pushtet. Indicjet e mara nga denoncime dhe gjetjet në byron komtare të jetimi që të ushtroj kontrole në disa prej pronave të poseduara nga Arbena Ametaj, ish bashkëshortja e ti Albina Mançka si dhe bashkjetuesja Eriola Hoxha dhe prim ky që u ankimua prej tyre në apelin e posaqëm. Edhe pse akuzat publike ndaj ishë zëvëndës Kryeministrit ministrit ka në ardhur duke u rënduar, ato janë hedhur posht nga veta i, tekse ka sëqeruar pozicionin që ka pasur në se cilën prej tyre, a meta i nuk ka kursuar mesajet e forta për Kryeministrin ministrin Edi Rama. Unë e dramës nuk i kam kërë kundo njerë ndim, po po them vetëm kaqë. Nuk do të deshe të isha në pozicionin e kërë ministrit, pse? që të pretendoja të bëja gjukacin, A i, për mua, sugjerim, si që kam sugjeruar në vazhdimësi nëndë vite, të bëj atë që bënë më mirë, kërë ministri. Kësaj deklarate të ishë ministrit më jetë gjatë dhe më pranti, shefi qeveris ju përgjith pak ditë më vonë me një paralaj mërim. Nëse unë do kësha për rol në gjukasit, në gjera do këshin qënë uh, shumë më keqë për ata që duan që unë të bëjë gjukasit në pashë. Qëndrimi i Ramës duket se përforcohet edhe para zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian, Josef Borrell dhe Oliver Varhej. Koha e të paprekshmëve dhe koha e të strehuarve në ombrellën e pushtetit ka mbaruar. Pas shkarkimit të tinga poste drejtuese në kupollën e ekzekutivit, ende ku politik me sëramës dhe ameta u thelua e e më tepër, ku ha pasapi i humbi të gjitha pozicionet brënda parti socialiste, ku të fundit ishin a i antarit të kryesis dhe drejtuesit politik të qarkut vlorë. Shkalla e përplasjes duke që është akoma edhe më e madhe ku ameta i rezultoni paftuar në mbledhjet e fundit, që Selia Ros ka bërë në kuadrë të fushatës elektorale të 14 majt, ende nuk dihet se cili do tjetë fati ligjori dosje sa Arbena Metaj, dërka që ajo që duket është se dosja politike i është në